Mëngjesin e së hënës në rrugët e Shkupit, sërish kishte kontener të mbushur me mbeturina, nga të cilët po përhapet ere keqe, pasi të punësuarit e ndërmarrjes së qytetit Higjiena Komunale Shkup, për disa ditë në shenjë proteste refuzuan të zbrasin kontenerët. Disa nga kryetarët e komunave të Shkupit kanë bërë të ditur se janë organizuar për pastrimin e mbeturinave. Kryetari i komunës qendër, Goran Gerasimovski, tha se vetë shërbimet komunale nga mëngjesi sotëm do të fillojnë me grumbullimin e mbeturinave. Ai tha se gjithë makineria e POC do të jetë në teren, si dhe pajisje shtesë për grumbullimin e mbeturinave. Kryetarët e komunave të aerodromit dhe Kiselavodës, Timqo Mucunski dhe Orce Gjergjevski, të djelen njoftuan se do të fillojnë vetë pastrimin e mbeturinave. Ata mbrëm kanë tentuar të lënë mbeturinat e grumbulluara nga kamionët në deponin Drisla në Shkup, pre nga nuk janë lejuar të hynë në deponi. Në një video të publikuar në rrjetet sociale, shihet se si një kamion i mbushur me mbeturina i hedh mbeturinat përballë Drislës. Të hënën me një deklaratë për opinion, ka reaguar në NP Drisla, e cila ka bërë të ditur se Komuna Aerodrom dhe Kiselavod nuk kanë marrëveshje me ta për deponimin e mbeturinave dhe se ajo ka skaduar në muajin mars. Nga deponia e Shkupit thanë se me hedhin e mbeturinave para hyrjes së ndërmarrjes, kryetarët Mucunski dhe Gjergjevski kanë kryer krim kundër mjedisit dhe pyesin se kuj depozitojnë këto komuna mbeturinat që pretendojnë se i mbledhin nëse nuk kanë marrëveshje me ta.